Këtu janë thirrur kryetarët e degut, bisedohet për dy tema që kanë të bëjnë me zhvillimet në vend. Çështja e parë është çështja e regjistrimit të popullsisë, sepse ju shihni që është politizuar, është egzageruar që të marrin informacionet e duhura për të shpjeguar në teren ecurinë e kësaj ndërmarrje të përbashkët, që është një detyrim dhe obligim edhe nga Eurostati, po edhe nga Bashkimi Evropian. Nuk është ndërmarrje që të ndajë njerëzit në shumica pakicë, nuk është ndërmarrje që të ndajë njerëzit në Maqedonas, Shqiptar apo të tjirë. Shqy që e tëra është kjo, sa i takon pikës parë. Pika e dytë është, tani ju e dini që në tetor do mbahen zgjedhjet lokale. Shqy që nga këtu fillon diskutimi për ecurinë e zgjedhjeve, për përgatitjen e zgjedhjeve lokale, për zhvillimet e mbrendshme në Bashkimin Demokratik për Integrim, sa i takon zgjedhjeve lokale. Do thotë, sot është fillimi i përgatitjes për 3 tetorin e këtij viti, për zgjedhjet lokale që do të organizohen.